Zotria Ardine, ju e kuptoni se është e thjesht, nuk po hiqet tarifa, po hiqet kryeministri. Pra të jeni mledhë sot, ju jeni mledhë me heq kryeministrin. Nuk po hiqet tarifa. Tarifa, unë kam thënë që zëvendësohet me reciprocitet, prej 1 prillit, por po hiqet kryeministri. Unë tarifën e kam heq për lëndën e parë, që importohet nga Serbia, e që në vëjtët edhe prodhuesve tonë. Ka që është kjo punë. Por, ajo çka unë besoj, është që juve ju kanë ngelur merak ta hiqni ju tarifën. Si që bët me demarkacion. Ju e merë një bajrakun e në fund e lëshoni për karrik. E unë se bëja ashtu. Demarkacioni, qakori, zhlebi, qakori, demarkacioni. Top, në karri kryeministës e lëshut bajrakun. E ju keni doshur që ta përsërisni këtë. Tarifa, toksa, tarifa që të vinin qeveri e ta lëshoni. Po ju, kësë u bë? E kë emocion sot është që të hiqet kryeministri, jo tarifa. Unë fare nuk e kontestoj asë që e vënd dyshim patriotizmin e zotri Haradinajt gjatë luftës. Edhe para luftës. Edhe pas luftës. Po jo për demarkacionin. Për demarkacionin nuk ishte qëndrimi patriotik. U dhanë 82 km katror për qerek metri katror së orë që kjo ullë që qëto. Kjo është. U pagut për atë punë. Pra kjo është problemi. Kjo është problemi. Se patriot nuk mund është me qenë i kufizuar në kohë, duhet të rjetën. Ka shumë njerës që një pjesë tjetës kanë qenë patriot, e mandej, jo patriot, e thënë butë. E para, e dyta, kush do që ka luftu? Kush do që ka rezistu? Kush do që ka mojë burgë? Kush do që ka qenë viktimë? Ka qenë për këtë vendbe? Ska qenë për një vend hujë? Normal është me luftu për vendin tënë? Është gjëja më normale. Pra ndaj edhe zbën mja të pru fort me mburje se për vendin tëm ka qenë. Se po del dyqyshi se ke dosht fort vendin tëm e po dënd të është një farloj shpërblimi me qenë si pas ke luftu për vendin tëm. Është gabim kjo qasje. Jo po edhe në fmit është gabim një mësumi këtë qasje. Edhe brezat e ri është gabim një mësumi këtë qasje. Angazhimin për këmbë edhe për këtë vend e kemi borgj, e kemi obligim. E pikrisht qasje e gabushme që e keni pasur ju, ka sjellë në situatën ku luftetari duhet të shpërblehet me naj shpinë marigon, me naj biznis, me naj terminal doganor, me naj kompani, me do hektar tokë bujqësore që i shëndron motela në autostrad. E kjo është gabim, pra nda jemi në këtë piku jemi. Më falni, po kjo është logik, mercenari. Mercenari shkon luftë dhe paguhet, po këtu për i bjen që duhet më morë vetë, se s'ko kush paguhet. Luftari vërtet është ai i cili smerë kur gjë mas lufte. Edhe që si jenë shumica dërmuse, 99%. Asë 1% luftarëve si keni pushtet. Po qëta që më pak se 1% jenë pushtet, jenë 100% televizor. E ata tjerë si jenë kur në televizor.